Përshëndetje fëmijë të dashur. Sot do të mësojmë së bashku me mua mësuesen Gjejlane Aliu për lëndën gjuha shqipe në klasën e 4. Njësia mësimore të cilën sot do ta mësojmë është shkruajmë për prodhimin e produkteve në librin gjuha shqipe, faqe 57. Atëherë fëmijë të dashur. Po imagjinojmë sikurse që ju kam pranë. Numëroni në dyshe. Produktet nga qumshti dhe produktet nga druri. Atëherë, unë në vend të juajin kam numëruar disa produkte nga qumshti dhe disa produkte nga druri. Produktet nga qumshti kemi kosin, djathin, jogurtin, gjizën, ajkën, zdenka, kajmaku dhe produkte të tjera. Ndërsa nga druri kemi bankat, tabelat, karrikat, dritaret, mobiljet, të cilat i kemi edhe në shkollë në klasë ku mësojmë. Mandej vijojmë me pollazhet e çative, parketi, laminati, dyshemeja, anijet, vepra, arti, letra. Pra, siç po e shihni, kemi produkte të shumta, si nga qumshti, po ashtu edhe nga druri. Pra, do të shkruajmë sot për prodhimin e produkteve. Pra, siç po e shohim në figurë, kemi një stall me lop, njelja e lopëve, transportimi i qumshtit, mandej kemi edhe shitjen e qumshtit. Ja si shkruajmë bjollca për rrugën që bën qumshti për të ardhur në shtëpitë tona. Mileset ngrihen herët në mëngjes. Shkojnë në stallë dhe fillojnë të imnjelin lopët. Mbushin bidonët plot. Dy punëtor i transportojnë në një makinë për t'i quar në fabrikën e qumshtit. Atje, qumshti, pasi përpunohet, futet në përshishe. Më pas, shpërndahet në përdyqane. Njerëzit e blejnë, në shtëpi qumshti përdoret si ushqim ose për të gatuar ëmbëlsira. Pra, kjo ishte një përshkrim nga vjolca për qumshtin si është procesi, pra deri sa vje qumshti në përshtëpi tona. Atër, si pas këti modeli, shkruani ju për rrugën që bën druri për të bërë druri mobilje. Fëmi të dashur, unë e kam shkruar këtë për ju dhe ju do të shifni siç e kam kryer këtë detyr. Pra, hapi par bët prerja e drunjëve. Vje, tharja e drunjëve, modelimi, formësimi, dhe ngjyrosja e mobiljeve apo produkteve të lloj-llojshme, transportimi i mobiljeve dhe shitja e mobiljeve. Prerja e drurëve. Zgjidhe llojt e drunjave varësisht se çka duam të ndërtojmë. Druri pritet në pyje me mekanizma të ndryshëm, motosharrë, traktor pyjor, vinqa dhe me mjete të avancuara. Pra dhe në fotografi e keni duke prerë drurin. Tharja e drunjave. Pastaj vjen procesi i tharjes, sepse druri përmban 60% lagështi. Tharja bëhet në dy mënyra. Mënyra natyrale dhe mënyra artificiale. Mënyra natyrale e tharjes së drurëve me anën e ajrit zgjat për 2-3 vite. Pra, shikoni në fotografi në që mënyrë radhiten vendosin drunjët dhe qëndrojnë për 2-3 vite deri sa të thahen. Pra, dhe këtu i keni tharjen e drunjëve në mënyrë natyrale. Mënyra artificiale e tharjes së drurëve me ndihmën e makinave të posaçme për tharje, pra që zgjat 25 deri 30 ditë. Pra, i keni këto makinat e posaçme ku futen drunjët dhe thahen në mënyrë artificiale.
modelimi, formësimi dhe ngjyrosja e mobiljeve, makinat pra që përdoren për përponimin e drurit për mobilje. Pra si që shifni, në figurat të ndryshme, kemi makinat të ndryshme të cilat kryen pun të ndryshme për formësimin, për modelimin, për ngjyrosjen e këtyre mobiljeve. Dhe këtu kemi procesin e drurit e cila kalon në për të gjitha fazat deri që vjen në shtëpit tona. Pra nga prerja, transportimi i drurit, dërgimi në fabrikë, dhënja e formës së drurit dhe produkte që dalin nga përpunimi i drurit. Produkte të prodhuara nga druri. Pra, shifni në fotografi të ndryshme, druri gjen përdorim shumë të gjerë në për shtëpit tona, përdoret për mobilje, përdoret për ndërtimin e shtëpive, në kuzhina, pra fëmijë të dashur, siç po e shihni, nga druri prodhohen produkte të lloj-llojshme. Këto ishin vetëm se disa. Mirë po, produkte të prodhuara nga druri i kanë edhe vetit pozitive, edhe vetit negative. Atër të shofim cilat mund të jenë vetit pozitive. Pra, formësohen let, e kanë peshën e let, përpunohen let dhe janë të bukura, janë estetike. Pra, këto janë vetit pozitive të drurit të cilat i posedan. Ndërsa, vetit negative drurit është se dëmtohet nga uji, insektet, zjarri e tjera. Pra, fëmijë të dashur, ky është e mësimi për drurin, për përpunimin e drurit dhe cilat produkte dalin nga druri. Atëherë, miru pafshim në takimin e radhës.